Çdo vit e më pak, hapësirat publike për ne qytetarët në plazhe po zvogëlohen. Kjo është ankesa e plazhistëve në Durrës. Kryesisht pensionist me nipër dhe mbesa, por nuk mungojnë as të rinj tursak. Zona e Volgës ka qenë gjithmonë e preferuar për dursakët për nisjen e sezonit të plazhit. Shijimi i rrezeve të diellit për ta nisur herët çdo vit plazhin tashmë është i njohur. Në këto ditë të ngrohta qeshori, në vendin e quajtur Sfinksi, qytetarët kishin sjellur të shijonin detin dhe rrezet e diellit. Por ajo që konstatohet sikudo është se hapësirat e dedikuara për plazhe publike janë të pakta. Nëse dëshiron të vendosësh një çadër vetë në këtë zonë pa dashur të shkosh tek privati, mundësitë nuk janë shumë të mëdha. Sipas qytetarëve, hapësirat për plazhe publike këtu kanë qenë më të mëdha, por kanë ardhur duke u zvogëluar nga viti në vit.